Faleminderit edhe ju që jeni personazhe të dukshëm, shumë lehtë, shumë të tjerë, dhe sot kemi gjetur kohën për të ardhur këtu. E di pse? A e di pse? Sepse kanë shumë vajza që nuk kanë zë fare. Dhe kanë sepse kemi nuk po ndaj pronat, unë do të them vetëm kaq. Atëherë çe ke organizuar? Nuk është se që është organizuar. Kjo çoja nuk e ka pa asnjëri që ka marrë një iniciativë apo diçka për përdhunimin e 11 vjeçarëve përveç me Dani dhe me Mirë. Atëherë ne kemi bërë shumë në Instagram edhe në Facebook. Mirë. Unë besoj që femrat nuk duhet të ndahen. Vetë statusin e për Instagram edhe Facebook. Femrat duhet të bashkohen. Çdo protestë që është punë Kosovë ka punë ndryshim. Ne kemi para një viti, kemi para një viti një vajzë në Mirëdi të përdhunuar. Jo, nuk është, s'ka problem, është anë emocionale e gjithë dhe neve. U flasin në...